Shqipëria i ka ofruar NATO-s një bazë detare në një përpjekje për të nxjerrë në pa vlerat e vendit në aleancë në këto kohë të vështira. Ofertën madje e bëri vetë kryeministri Edi Rama. Sipas tij, baza detare e Pasha Limani, 180 km në jug të Tiranës, mund të ishte një vlerë e shtuar për aleancën dhe se vendi ka një projekt për rinovimin e saj. Baza e Pasha Limani ndodhet në gjirin e Vlorës dhe është ndërtuar në vitet 1950, kur Bashkimi Sovjetik solli 12 nëndece, duke u bërë vetëm një bazë detare që Moska kishte në mesdhe. Pas prishjes së marrëdhënieve mes Tiranës dhe Moskës në 1961, Pasha Limani mbeti një bazë detare ku qëndronin 4 nëndecet e mbetura dhe pak anije të tjera të vogla ushtarake. Baza u plaçkit në 1997, madje u vodhën dhe materiale nga nëndecet. Tre prej tyre u shitën për skrap, ndërsa e katërta mbetet, me qeverinë që po mendon se çfarë do të bëjë me të. Pasha Limani, sidoqoftë, u rinovua nga Turqia dhe që atëherë është përdorur si bazë detare për disa anije ushtarake që patrullojnë detet Jon dhe Adriatik. NATO ndërkohë ka nisur punën për të rinovuar bazën ajrore të erës sovjetike në Kuçov, 85 km në jug të Tiranës, që do të mundësoj përdorimin për operacionet e aleancës.